Në 30 korrik do të zhvillohen zgjedhjet për drejtuesit në Universitetin Fanoli në Korçë. Bazuar mbi urdhrin e parë të Ministrisë së Arsimit, Rinisë dhe Sportit mbi zgjedhjet në universitete, Senati Akademik i Universitetit të Korçës me vendimin e datës 4 shkurt 2020 ka miratuar zgjedhjet për autoritetet dhe organet drejtuese të universitetit. Senati Akademik i Universitetit Korçës me vendimin e tij të datës 4 shkurt 2020 ka miratuar rregulloren për zgjedhjet për autoritetet dhe organet drejtuese të Universitetit të Korçës. Kjo rregullore përcakton të gjithë modalitetet për zgjedhjet, për ngritjen e komisioneve, përgjegjësitë e tyre, si dhe procedurat deri në përfundim të zgjedhjeve. Bazuar mbi këtë rregullore, përsëri Senati Akademik me vendimin e tij të datës 10 shkurt miratoi komisionin institucional zgjedhor ose KIZ-in, i cili do të shërbente për zgjedhjet e reja që do të zhvilloheshin në Universitetin e Korçës. Në lidhje me përfshirjen e studentëve në këto zgjedhje, profesor Maho ju bën thirrje të gjithë studentëve të votojnë, pasi vota e tyre është e rëndësishme dhe mbi të gjitha duhet të jenë përkrahas të kolegëve të tyre, të cilët kandidojnë për në Senat. Unë do të bëja thirrje që ata të shprehin vullnetin e tyre, të marrin pjesë në këto votime, mbasi këto votime vërtet janë kushtet vështira, por mos harojmë që ne nuk shpresojmë që situata do të ketë një përmirësim dhe në të ardhmen. Dhe se kur të shtyhen këto zgjedhje, përsëri kjo situatë me sa duket do të ketë problematika të shtuara dhe jo të zvogluara. Kështu që pjesëmarrja e tyre do të kontribonte pozitivisht për zgjedhjen dhe legitimitetin që do të kenë si autoritete drejtuese dhe organe drejtuese. Dhe së dyti, ata duhet vinë të marrin pjesë në zgjedhje për të mbështetur shokët e tyre që do të jenë pjesë e Senatit Akademik.